Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Nëse vuani nga kolesteroli, përgatisni këtë recet me 2 përbërës dhe do na falenderoni. Për shkak të mënyrës të shpejt të jetesës, dietës së varfër dhe mungesës e aktivitetit fizik, rritet yndyra në gjak. Kjo është një sëmundje e cila prek shumë njerëz në ditët e sotme. Ne kemi një recetë të mrekullueshme e cila do t'ju ndihmojë të pastroni trupin tuaj nga të gjitha yndyrat e padëshiruara. Përbërësit që juve do t'ju duhen janë fiq, udhëmolle e bërë në shtëpi. Përgatitja, ju duhet të përgatisni këtë ilaç në mbrëmje dhe ta konsumoni atë në mëngjes. Merni 3 fiq të thatë dhe duke përdorur një kruaj të sedhëmbësh, shpojeni atë nga të gjitha anët. Pastaj vendoseni atë në një enqelqi dhe hidhni rreth 60 ml udhëmolle të bërë në shtëpi. Lëreni më pas për 12 orë. Pastaj në qoftë se i keni përgatitur në orën 8 në mbrëmje, hajni fiq në orën 8 të mëngjesit. Mos harroni që të mos e hidhni pjesën e mbetur të udhullës sepse mundet që të përdorni të njëjtën udhull natën tjetër. Natën tjetër përsëriteni të njëjtën procedurë. Ju mundet të përdorni këtë udhull vetëm për 7 ditë sepse shumica e udhullës do të absorbohet nga fiqt. Ditën e 8 ndërrojeni udhullën dhe përsëriteni procesin për një javë. Trajtimi duhet të zgjas për 14 ditë. Së bashku me këtë recetë, ju duhet t'i përmbajni një dietë të shëndetshme dhe të merreni me aktivitet fizik. Pas gjithë këtij trajtimi, përsëriteni analizat e gjakut dhe do të shihni efikasitetin e këtij ilaçi. Gjithashtu, ju mundet të përdorni dhe recetën me limon dhe hudhra. Shumë njerëz fillojnë që të kenë probleme kardiovaskulare me kalimin e moshës, prandaj duhet të marrin trajtime mjekësore për gjendjen e tyre. Ata mundet të përdorin edhe kura naturale për të parandaluar këto probleme para se gjendja e tyre të përkeqësohet edhe më shumë. Një kurë naturale për pastrimin e arterieve dhe uljes së nivelit të kolesterolit është edhe përzierja e limonit me hudhër. Përgatitja e kësaj kure eliminon gjithashtu depozitat e yndyrës të akumuluar në trup, ndihmon në uljen e kolesterolit të keq dhe rritjen e kolesterolit të mirë, ul numrin e trigliceridëve në gjak, parandalon gjithashtu mpiksen e gjakut, ul tensionin e gjakut, përmirëson gjithashtu funksionin e mëlçisë, përmirëson funksionimin e veshkave, përmirëson gjithashtu qarkullimin e gjakut, forcon sistemin tuaj imunitar, rigjeneron qelizat nëpërmjet të vetive antioksiduese. Çfarë ju duhet? 4 limona, 4 thelpi hudhër dhe 3 litra ujë të valuar. Përgatitja: qëroni hudhra dhe i ndani ato në gjysmë. I lani mirë limonët dhe i prisni ato në copa të vogla pa u hequr lëkurën. I përzieni ingredientët me ujin e vluar. E ndani përzierjen më pas në 3 kavanoza dhe i mbushni ato me ujë të ftohtë. Mbylleni mirë kavanozët dhe i ruani në frigorifer. Si duhet ta pini? Ditët e para duhet të konsumoni një lugë gjelle nga kjo përzierje gjysmë ore para çdo vakti. Nëse ju nuk keni asnjë efekt anësor, atëherë ju mundet që ta rrisni sasin në 2 lugë gjelle një gjysmë ore para çdo vakti. Vazhdoni ta rrisni sasin derisa të mundet dhe të merrni 50 ml 3 herë në ditë. Me fjalë të tjera nuk duhet të merrni më shumë se 150 ml në ditë. Ky trajtim duhet gjithashtu që të zgjas 40 ditë dhe mundet që ta bëni atë të paktën një herë në vit. Për shkak të ushqimit me cilësi të ulët, gjithnjë e më shumë njerëz të vuajnë nga presioni i lartë i gjakut.
ateroskleroza dhe kolesteroli i lartë. Nëse disa vite më parë nga këto sëmundje vuanin vetëm të moshuarit mbi 60 vjeç, sot mjekët japin alarmin. Gjithnjë më shumë të rinj po vuajnë nga këto sëmundje. Më mirë të parandalosh se sa trajtosh. Nëse nuk ulni presionin e gjakut dhe kolesterolin në kohë, do të shkaktoni probleme serioze shëndetësore, potencialisht edhe vdekje. Krahas terapisë së përshkruar nga mjekët, nuk është e kohë të aplikohen edhe disa ilaçe popullore të provuara, të cilat gjyshet tona u besonin dhe besonin sepse përbërësit ishin mbi të gjitha natyral dhe aq më efektiv është edhe trajtimi. Ekziston një pije e cila përdoret në mjekësim popullore, që nga kohrat e lashta dhe që është tepër efektive për problemet me presionin e gjakut dhe kolesterolin. Një bonus është se është e lirë dhe për këtë arsye i arritshëm për të gjithë. Për të përgatitur pijen medicinale, juve do t'ju duhet 5-6 tufa majdanoz, 12 gota ujë, 1 kg limon, 1 filxhan sodë buke. Lani mirë majdanozin dhe thajni, hidheni ujë në një tenxhere dhe ngroheni. Priteni më pas limonin në copa të vogla dhe vendoseni në ujë të valë. Menjëherë shtoni aty sodë buke, fikeni zjarrin dhe më pas lëreni për zjerjen që të ftohet për të paktën rreth një orë. Prisni majdanozin dhe shtoni në mas, më pas zjeni pije në zjarë të ullët për 2 orë. Siguroni që të ambuloni enën, kështu që të gjitha vetit medicinale do të ruhen dhe nuk do të avullojnë gjatë gatimit. Më pas, hiqeni atë nga zjarri dhe lëreni që të ftohet. Më pas, hidheni lëngun në një shishe qelqi të errët dhe ruajini atë në frigorifer. Kjo sasi duhet të jetë mjaftueshme për të paktën 20 ditë. Pija pije çdo mëngjes me stomakun bosh, 4 lugë gjelle secila dhe brenda një jave do të vini re rezultatet e para. Lëng domate, likopeni, një antioksidant që redukton nivellet e kolesterolit të keq, është një përbërës i lëngut të domates. Manaferat. Manaferat janë një burim i mirë i antioksidantëve të cilët mund të ndihmojnë në uljen e niveleve të kolesterolit të keq. Për të bërë një smoothie me manafera, thjesht përzini manaferat me qumësht kos ose lëng. Lëng shege, polifenolët, një antioksidant i cili gjendet në lëngun e shegës, redukton nivelet të kolesterolit të keq. Shegët mund të përzihen për të bërë lëng ose mund të blini lëng shege të përgatitur para prakisht. Qumshti i sojës, isoflavonet, substanca me bazë bimore që janë vërtetuar se uli nivelin e kolesterolit të keq janë të pranishme në qumshtin e sojës. Soja dhe uji përzihen po ashtu së bashku dhe ato janë të pranishme të për të kulluar dhe për të krijuar qumshtin e sojës. Qumshti tërshërës. Qumshti tërshërës përmban fibrat të quajtura beta-glukan që lidhen me kolesterolin e mirë në zorë dhe që më pas absorbohet edhe në qarkullimin e gjakut duke ulur kështu edhe kolesterolin e keq. Qumshti tërshërës bëhet thjesht duke përzier tërshërën dhe ujnë dhe më pas duke i kulluar. Qaj e shil. Katekinat, një antioksidant të cila gjenden tek qaj e shil, rrit nivelin e kolesterolit të mirë ndërsa ul nivelin e kolesterolit të keq. Thjesht vendosni një qese çaj ose çaj me gjethe të lira në ujë të valuar për 3-5 minuta për të prodhuar kështu çaj një shil. Mirë, po duhet të dini se këto informacione nuk kanë për qëllim të zëvendësojnë ilaçet e përshkruara nga mjeku. Para se të përdorni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë
që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.